muaj, pasi Tërmeti goditi rëndursin, shumë banor të ti vazhdojnë të mbajnë radhë tek bashkia për të përfituar një bonus qeraje. Çfarë do të bëni? Do vazhdoni të aplikoni? Po, do vazhdoj deri në fund, derisa të jepet e drejta, nuk e di. Gjithsej, ku keni qëndruar? Unë qëndroj me qera. Banor të tjerë e kanë të pamundur të shkojnë tek hotelet që ua ka caktuar shteti për të qëndruar, derisa banesat e tyre të bëhen të jetueshme. Nuk shkojmë se nga që isha në punë, nuk e arrinja dot punën, ku është hoteli në Golem apo në Shkembi Kavajës. Ndërsa të tjerë do të riskojnë të vjojnë jetën në objekte që është vendosur kryqi i verdh, shenja dalluese, se objekti është për riparim. Në palatin tonë nuk banon absolutisht asë njëri, është i pabanushëm, a i kanë nxjerrur me një kryq të verdh që nga inspektorët grek, 25 vjeç me duar në xhepa. Presim akoma dhe sot që të vinë ekspertë të tjerë. Shtëpia në Durrës nuk kam më. Që të gjesh shtëpia me qira. Që kështu do jemi detyruar që të futem prapë këtu me gjithë fëmijët e mi të vegjël. Çunën e kam 6 vjeç, goca është 3 vjeç e gjys. Në total në bashkinë Durrës janë 589 çadra të vendosura për banorët. Në to janë strehuar 6075 qytetar. Ulje e temperaturave ka sjell nevojën e zëvendësimit të 222 çadrave dimror. Në bashkinë Shijak janë 174 çadra të ngritura dhe janë të nevojshme që të ngrihen 35 çadra dimror, ndërsa në Mans janë 15 kontinjer të pozicionuara në fshatin Kuçok. Një muaj pas tërmetit të rëndë që tronditi Shqipërinë, qyteti Durrësit është ndër më të prekurit. Aktualisht janë inspektuar 14803 objekte, nga të cilat 1300 kanë dalë totalisht jashtë funksionit, ndërsa pjesa tjetër janë të dëmtuar me grade mesatare. Por ajo çfarë e shqetëson aktualisht qytetin e Durrësit, por dhe qytetarët e tij, është fakti se mbi 6000 persona vijojnë të qëndrojnë në këtë rreth me çadra dimërore.